i ka transformuar çështjet e pronës në çështje të një strategjie pushtimi. Pushtim i pronave publike nëpërmjet abuzimit me detyrën. Pushtim i pronave të tjerëve nëpërmjet abuzimit me ligjin dhe me shtetin. Pushtim nga të katër anët, duke privuar shqiptarët pronar nga pronat e tyre, duke mos e përfunduar reformën tani më çerek shekullore të tokës dhe duke mos i dhënë drejtim çështjes legalizime. Këto janë tre anët e problemit pronës. E para, pronarët, që sot e gjithë ditën zvarriten në përgjigje dhe nuk marrin përgjigje. E dyta, fermerët, familjet që jetojnë në fshat me tokën, që sot e gjithë ditën vazhdojnë punojnë tokën, po tokë s'kan, sepse nuk e kanë certifikatën e tokës në dorë, megjithëse reforma e tokës e 91-shit ja u nje. Dhe e treta, pronat e ndërtuara me gjak, sakrifica, në kushtet e mungesës shtetit dhe në kushtet e madje të nxitjes nga vetë shteti, që nuk po legalizohen. Atëre, e para, ne do të ndërtojmë me njëherë një proces transparence për kthime dhe kompensime dhe pronave. Do t'i japim fuqi të jashtëzakonshme një komisioni që do të ngarkohet nga Parlamenti i Shqipërisë për të bërë transparencën e plotë se çka ndodhen me pronat në këtë vend, me pronat publike dhe me pronat private. Jo më larg se sa në orët e fundit ka dalë një raport i Freedom House, që është një nga agjencitë më të besueshme për vlerësimin e standardeve demokratike,